Ne përbot ka shumë gjera për të imaginatës. Nëse bëni subscribe kanalin Pika Informimit, ju do të merrni lajmin e parë dhe do të mësoni shumë histori. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës Social-Demokrate, Jakub Krasniqi, është infektuar. Krasniqi ka rezultuar pozitiv ditën e hënë. Megjithëse lajmi u bë publik sot, gjendja e tij shëndetësore është stabile dhe e mirë. Kryetari i Nismës Social-Demokrate i ka uruar shërim sa më shpejt bashkëpunëtorët të afër të tij, Jakub Krasniqit. I uroj shërim të shpejt miku dhe bashkëpunëtorit tim, Jakub Krasniqit, pas infektimit. Uroj që kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës do ta kaloj me sukses këtë sfidë shëndetësore dhe t'i kthehet sa më parë aktiviteteve tona të përbashkëta politike. Ju bërë thirrje edhe njëherë qytetarëve të Kosovës që të respektojnë përpikmëri rekomandimet e institucioneve shëndetësore, të përdorin masat mbrojtëse, sepse vetëm kjo është rruga më e mirë për të ruajtur shëndetin tuaj dhe të tjerëve.